Të nderuar shikues, përshëndetje. Këto janë lajmet e orës 19 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mbledhjen e sotme të qeverisë ka filluar duke folur për rastin tragjik të vajzës 18 vjeçare nga Feriza, e cila u vrat ditë më parë. Kurti ka thënë se indiferenca nga rrethi shoqëror dhe organet e drejtësisë e instaluar ndër vite ka bërë të ketë viktima gratë një dhune të tmerrshme. Ai tha se veprimet e tilla nuk duhet të përsëriten duke theksuar nevojën e domosdoshme që të mos shtohen viktima të tilla. Edardan Krivaça, i dyshuar i kryesor në rastin e vrasjes së 18 vjeçares nga Feriza, i pritet të dalë para gjykatës. Ati dje pas arestimit i është saktuar masa e paraburgimit prej 48 orë. Ndërkaq, Prokuroria Themelore në Feriza, Departamenti për Krime të Rënda, ka paraqitur kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit në gjykatën themelore në Feriza ndaj të pandehurit Krivaça për shkak të dyshimit të bazuar se i njëjti ka kryer veprën penale vrasje e rënd të kodit penal të Republikës së Kosovës. Rastet e të vdekurve dhe të infektuarve me COVID-19 çdo ditë po shënojnë shifra të larta, andaj zyrtarë të institucioneve të vendit po bëjnë thirrje qytetarëve të kenë kujdes dhe të respektojnë masat. Vetëm dje janë raportuar 13 raste të vdekjes nga ky virus, ndërkaq nga rreth 11.000 testime janë regjistruar 1.901 raste të reja të infektuarve me COVID-19. Aktualisht në vendin ton janë rreth 22.000 raste aktive. Ndërkohë, mbi 1.000 pacientë të prekur me COVID-19 janë të shtrirë në gjithë shërbimin spitalor, prej tyre rreth 800 janë duke u trajtuar me oksigenoterapi. Pas klinikës infektive, edhe klinika COVID-2 i ka mbushur kapacitetet e saj, pasi 93 pacientë të infektuar me variantin Delta po trajtohen aty. Profesionistët shëndetësor vazhdojnë të bëjnë thirrje qytetarëve të vaksinohen sa më shpejt. Personave të vjetër vetëm janë të vaksinuar, pra kjo ka luajtur rolin e vet edhe në këtë val. Për këtë arsye, shumica e pacientëve të cilët janë tashti në moshën mesatare edhe moshë më të re, pra janë pacienta të pavaksinuar. Vetëm 4 pacienti kena me 2 doza të vaksinës. Për pacientët ambulantor, pra sindroma gastroenterologjike ka qenë më e prekënë, te këta është dominante, por edhe herën e kaluar kemi pas pothuajse të njëjtën patologji. Pra sistemi respirator është ai që është më i prekur nga edhe kjo formë e COVID-it. Sot mbushen 23 vjet nga rënja e komandantit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Ismet Jashari Kumanova. Ai ishte ndër të parët që mori pjesë në themelimin e fondit Vendlindja Threat. Ky fond u bë bazë kryesore logjistikës dhe financimit të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me vendim të shtabit, Ismet Jashari caktohet me detyrë ushtarake në zonën e Llapushës me qëllim të zgjerimit dhe konsolidimit të radhëve të ushtrisë lirimtare. Ai ra heroikisht mëngjesin e 25 gushtit pas shumë orë luftimesh me forcat serbe. Sindikata e re e Korporatës Energjetike të Kosovës ka protestuar për të shprehur paknacitë e tyre duke marshuar nga sheshi Zahir Pajaziti deri te qeveria e Kosovës. Sindikalistët kanë protestuar fillimisht para objektit të Kekut në heshtje e më pas kanë vazhduar deri te qeveria me mbishkrime të pankartave si nuk lejojmë të shitemi tutje, ne jemi të huazuar dhe jo të privatizuar. Kryeministër ndalo padrejtësit ndaj punëtorve të shërbimit të sigurimit fizik të Kekut e të tjerë. Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka evidentuar 160 emra nga më shumë se 5.000 kandidat që aplikuan për certifikim për zgjedhjet lokale të 17 tetorit që kanë dënim të formës së prerë nga gjykatat dhe nuk mund të certifikohen për këtë garë. Zëdhënësi i KQZ-s ka thënë se nuk mund t'i bëjnë publik emrat, me që ligji i obligon që ata të mbeten konfidencial. Si janë 160 kandidat nga lista prej më shumë se 5.200 kandidatësh, të cilët kanë kërkuar të certifikohen nga KQZ-ja, qoftë në zgjedhjet për kryetar komune apo për kuvende komunale, por që kanë së paku një vendim përfundimtar të gjykatës me anë të cilët janë shpallur fajtor për vepër penale në 3 vitet e fundit. Ne taj përtaj nuk mund të bëjmë të ditur këto të dhëna, sepse është neni 30 i ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, që e obligon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të bajtë në konfidencë të gjitha informacionet sa i përket
kandidatëve. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.